I përqafimi me trajnerin kur dole në fusha, qa do të thot? Përqafova i thash, grazie mister për tuti, only you believe at me, edhe i thash falimderit për gjithçka, falimderit që i ma ke dhonë besimin, edhe ai ma boni, I know. Trajneri do të fusi vetëm ke ndeshet ku ka nevoj për të patë mbrojtje, apo do të fusi edhe kur do të sulmoj, kur do të fusi? Jo, me thonë drejtën, unë jam një tip që nuk mërzit, na po më futi, së më futi, unë do e baj maksimumin, do luftoj edhe, unë i kam bërë sot dy gola, pa dyshim jam i lumtur, po kur futem fush për kombëtarën, unë fushem me luftu për futna me luftu për gjithë grupin, për gjithë shokët e mi, edhe kështu që nuk ka rëndësi se kush shënon, rëndësi ka që të fitojnë, edhe kjo mban akoma më të lumtur. Mirë që të gjej këto fjalë, vërtet bravo.